الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه الكريم والذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله جل شانه وجل جلاله وفالندرويم بيتي مشير فالية بركراهية dhe ndihmë kërkojmë. Dëshmojmë se ajo është i vetmi që meriton të adurohet. Po ashtu dërgojmë salavatën mbi pejgamberin ton, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, krijesën më të mirë që ka jetuar në këtë botë. Pejgamberin e fundit me të cilin na nderoi Allahu xhalleshanuhu dhe na bëri pjesëtar të umetit të tij, umeti i fundit në këtë botë, por me lejnë Allahut umeti i par i cilë të hyjë në gjenet. Të nderuar vlezër, dashuria jonë ndaj pejgamberit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është një çështje e imanit, është një çështje e besimit, dhe çdo njeri prej neve e ka për obligim të besoj Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, sa është pejgamberi i fundit i dërguar për mbar njerëzimin dhe ka ardhë në shpallin e fundit Kur'anin famëlart që t'i uzon njerëzit pasi që e kanë qenë në humbje, që t'u atregon rrugën e drejt pasi që e kanë haruar, po ashtu që t'u tregoj se çfar i pret në botën tjetër, në botën pasi që t'a japin emanetin, pasi që të vdesin dhe pasi që të ringjallën në atë ditë ku do t'japin llogari para Allahu xhalleshanuhu wa xhalle xhelaluhu. Prandaj, ta duam këtë pejgamber është detyre besimtarit. Pejgamberi jon Muhammedi sallallahu alaihi wasallam këtë na e ka tregu qartë në një hadith ku i tregon Omerit radiallahu anhu, i cili thot: o i dërguari Allahut, për neve je më i dashur se çdo gjë përveç se vetvetja jon. Të duam më tepër se çdo gjë përveç se vetvetja jon. Atëherë i thot: la ya Omar, hatta akuna habba ilejke min walidike wa waladike wa nasi e gjmajin. Nuk kam u plotësu imani ytë, o Omer, radiallahu ang, për derisa nuk do të jem më i dashur për ty se sa vetvetja jote, se sa prinderit e tu, se sa fëmitet tu, se sa çdo krijesë që ekziston. Prandaj, ne duhet ta dim dhe ta kuptojmë se dashuria jonë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është një e vërtet, e pamohueshme, është një kusht, një pjesë e imanit ton. Por, cila është mënyra se si ne e manifestojmë këtë dashurin ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Si ne e duam pejgamberin alaihi wasallam? Askush nuk e mohon të drejtën që ne me fjalë ta shprehim dashurin ton, madje edhe duke thurur vargje për dashurin ton dhe i Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, duke të reguar se si ne e duam këtë pejgamber me të cilin ne ka nderu Allahu xhaleshanuhu. Wallahi, duhet me ditë këtë si nderë prej Allahut,
që na ka bërë pjesëtar të umetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Umeti i fundit në këtë botë, por umeti i parë në xhenet me lejen e Allahut. Duhet ta dim këtë çështje dhe ta kuptojmë mirë se dashuria jonë ndaj pejgamberit alaihi salam po lejohet me u tregu me fjalë, por mënyra më e mirë cila është? Mënyra më e mirë është që dashurinë tonë ndaj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ta tregojmë me iman, imani i cili nën kupton edhe vepra, i cili nuk ndalet tek fjalët, i cili nuk ndalet tek bindja e zemrës, por shëndrohet në vepra që i do Allahu subhanahu wa taala. Prandaj Allahu në Kur'an thot: "Wa in tuti'uhu tahtadu." Dhe nëse ju i bindeni këtij pejgamberit, edhe hesni në hapat që ai na i ka treguar dhe na i ka skicuar, atëherë do të jeni të uzuar. Pastaj çka thot? "Wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagu al-mubin." Dërsa detyra e këtij pejgamberit nuk është asgjë tjetër përveç se me na e tregu neve se si duhet të jetojmë dhe të veprojmë në këtë botë. Prandaj dashuria e vërtet është dashuria e imanit, ku ne jemi plotësisht të bindur se ai është pejgamberi i fundit që e ka dërguar Allahu xhaleshanu, dhe jemi të bindur se çdo gjë që na ka sjell Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është e vërtet, e pamohueshme, dhe se nuk na lejohet të mohojmë asnjë hadith për të cilin është vërtetuar se e ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Se kjo është prej imanit, tasdiquhu fima akhbarana sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë e konsiderojmë të vërtet atë të cilin e ka sjell Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj kjo shumë e rëndësi që ne këtë çështje ta kemi parasysh, edhe të mos e mohojmë asnjë gjë me të cilin ka ardhur pejgamberi jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe këto gjërat me të cilat ka ardhur Muhamedi alaihi salam janë çështje që janë në dobin ton. Sikur se ka ardhur në një hadith të gjatë ku Muhamedi alaihi salatu wasalam qartë tregon se obligimi i çdo pejgamberi që ka ardhur ka qenë që me ja tregu popullit të vet ato çështje të hajrit që janë të dobishme për to. Po ashtu ka qenë detyra e tij me i paralajmru nga çdo gjë e dëmshme. Prandaj pjesë e dashurisë tonë ndaj Muhamedit alayhis salam është zbatimi i urdhrave të tij, po ashtu në të njëjtën kohë largimi prej gjërave që i ka ndaluar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Nga se ajo është një begati prej Zotit. Allahu në Kur'an thot: "Laqad mannallahu 'alal mu'minin." Allahu ju dha një begati të madhe besimtarve. Idh ba'athe fihim rasule min enfusihim, ku në mesin e tyre e dërgoj një pejgamber nga loj i tyre, do më thonë është për njerëzën, nuk është melek, nuk është do një krije se veçant, është njeri i cili ka të gjitha cilësit e njeriut, lodhet, hidrohet, pushon, gëzohet, mërzitet, kretë jo në këto cilësit e pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, sepse ka qenë njeri. Thot, cila ka qenë detyra e ti? Jetlu alejhim ajatihi, i lexon ajetet e Allahu Gjeleshanuhu, argumentet e madhrisë Zotit Gjeleshanuhu wa Gjele Gjelaluhu, wa ju zekihim dhe i pastron prej mëkateve, i fisnikron, i bon tërbije, i edukon, wa ju allimuhumul kitabe wal hikme, dhe u amson Kur'anin dhe hikmetin. Hikmeti urtësia që përmend në këtë ajet është suneti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ky sunet, të cilin ne duhet ta ndjekim dhe të veprojmë sipas tij, nëse dëshirojmë që dashuria jonë ndaj Muhamedit alaihi salatu wasallam të jetë e vërtetë. Ka ardhur në një hadith të Muhamedit alaihi salam se ai do të jetë i pari që ka mëna prit të haudhi, të burimi nga i cili do të pinë besimtar dhe nuk do të ndinë etje mo asë njëherë. Edhe do të vinë disa njerës që thotë Muhamedi a.s. i kam njohur se janë të umeti tim, por do të largohen nga haudhi, nga ky burim, nga ky liqen, kjo pishin me thonë me një fjalë të Muhamedi a.s. Kur do të pyesë pse i larguat, këto ishin nga umeti im, qëfar do të thotë? Inneke la tedri ma ahdathu ba'dak.
Ti nuk e di se çfarë kanë shtëpi kur pas teje. Prandaj prej dashurisë ndaj Muhamedit alayhis salam, është ta ndjekim sunetin e tij në mënyrë të duhur dhe të mos bëjmë gjëra që nuk janë prej sunetit të Muhamedit alayhis salam. Allahu xhashanu e ka ruajtur këtë sunet, edhe ka caktuar apo kanë qenë në historinë islame burra, dietar që kanë shënuar hadithin e Muhamedit alayhis salam dhe sunetin e tij. Dhe asgjë nuk është, do më thonë, nuk ka qenë, nuk është lanë në hares, por përkundra zi Allahu e ka mbrojtur, prandaj ne duhet të ndjekim këtë sunet që ekziston, sepse ai suneti është rruga e shpëtimit. Sikur se ka ardhë është anija e Nuhit a.s. Sikur se ka qenë në kohën e Nuhit a.s. anija shpëtuese, ashtu e suneti Muhamedit a.s. është në këtë kohë shpëtues, edhe është largues nga dyshimet, është larguës nga fatkeqësit, është larguës nga risit dhe bidatet të cilat, si që ka thonë vetë Muhamedi a.s. kullu bidatin dalale, gjdo bidat dhe risi është dalalet, dhe gjdo dalalet e ka përfundimin në zjarën gjehenemit. Po ashtu prej ajeteve, që flasin për dashurin tonë, se si duhet të shprehim atë ndaj Muhamedi a.s. është ajeti ku Allahu Gjereshanu thotë, wa men yuti irlahe, wa rasule, فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Kjo ajet e ka një tregim. Vjen te Muhamedi alayhis salam një njeri prej ansarve dhe i thot: shumë të dua o i dërguari i Allahut dhe shumë gëzohem kur të takoj. Madje kur shkoj në shtëpi, më kujtohesh ti dhe merr malli me të pa. Por atërë thamë kujtohet diçka. Çka i kujtohet? Kujtohet dita e gjykimit. Më kujtohet momenti kur ti me grupën e pejgamberve do të hini në xhenet. Ndërsa puna ime nuk dihet, a të jam në xhenet, a nuk do të jam në xhenet. Dhe a ka mundësi me të pa? Ka marë mali me të pa, o i dërguar i Allahut në xhenet. Atërë Allahu e zbret këtë ajet. Çka thot? A dëshiron, a e do me të vërtet pejgamberin alayhis salam? A dëshiron që ta shohish dhe me qenë afër me të në xhenet? Lexoj këtë ajet. Çka thot? Men yuti llaha war rasul, kush e dëgjon dhe respekton Allahun dhe kush e dëgjon dhe respekton pejgamberin e tij, këta do të jenë me ata të cilët Allahu i ka bekuar prej pejgamberve, minan nabiyin was-siddiqin, dhe besnikët, wash-shuhada, dëshmorët, wa salihin, dhe njerëzit e mirë, wa hasuna ulaika rafiqa. Do me thonë, kushti që ti me qëndru me pejgamberin a.s., me qenë afër ti dhe me u knaq duke e shikua të, është që ti bindesh pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, edhe kjo është prehje dashuris. Po ashtu prej ajeteve që flasin se si du të shprehin dashurin, është ajeti ku Allahu thotë: kul in kuntum tuhibbuna Allahe fattabi'uni yuhibbukumullah. Nëse ju me të vërtet thoni se doni Allahun, atëre keni për obligim me ndjek rrugën e këti pejgamberit. Në këtë rast Allahu do të bon që edhe ajt ju do të thonë me shprej dashurin dhe juve. Po ashtu prej imanit edhe prej shprejhjes e dashuris dhe i Muhamedi sallallahu aleyhi vesellem është që ta marim atë si gjukatës në çështjet e mos marveshjes tonë. E ka quajtur iman. Allahu thotë: fela wa rabbik, jo pasha Zotit tënd, la yu'minun, nuk kam besuar, hatta ju hakimuke fima shëgjere bejnehum, dhe isa të mos të marin si gjukatës në qërështjet mos marveshjet me styre. Thumme la jegjidu fi enfusihim harajan mimma kadejt, dhe pastaj nuk ndin as një paknatësi, as një shqetsim në krahëror në tyre nga ata që ti e ke caktuar, wa ju sellimu teslima, dhe plotësisht i dorëzohen gjukimit dhe sundimit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Sa prej neve këtë kështu e bëjmë? Sa prej neve kur ta ndigjojmë fjalën ka thoni dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam për këtë çështje kështu, sa prej neve dorëzohen plotësisht? Sa prej neve nuk fillojnë me filozofu, me analizu, me shiku ku është interesi jem në këtë që e ka thonë pejgamberi alaihi wasallam? Kështu ne nuk e duam pejgamberin alayhis salam. Kështu nuk shprehet dashuria ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Por duke e dorëzuar plotësisht gjykimit dhe vlerësimit të tij. Prandaj, prej çështjeve që po ashtu
ne e vërtetojmë dashurinë ndaj Muhamedit sallallahu alajhi wasallam duke dërguar sa më tepër salavate mbi të. Allah në Kur'an e ka thënë: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi." Me të vërtetë Allahu dhe melekët e tij dërgojnë salavate mbi pejgamberin. Ja ju helledina amen, o ju që keni besuar, sallu alejhi, dërgoni salavate mbi të dhe përshëndete plot të plota mbi pejgamberin Muhammedin alajhissalam. Prandaj salavatet në këtë ditë të bekuar të xhumas janë prej veprave më me vlerë. Edhe pejgamberi sa na ka porosit që sa më tepër ta zbukurojmë këtë ditë me salavate, sepse ai që e do dikë e përmend shpesh. E duke e përmend shpesh i shtohet dashuria dhe neve inshallah na shtohet dashuria duke dërguar salavate mbi Muhammedin alajhissalam. Prandaj të nderuar vëllezër, dashuria po ka mundësi të shprehet me fjalë, por dashuria ndaj Muhammedit alajhissalam më së miri shprehet duke jetuar, duke besuar atë që na e ka sjell, duke i zbatuar urdhrat e tij, duke u larguar prej ndalesave të tij, po ashtu dhe duke adhuruar Allahun ashtu siç na ka mësuar ai sallallahu alaihi wasallam. Në këtë mënyrë ne do të dëshmojmë se me të vërtetë dashuria jonë ndaj Muhammedit alajhissalam është e vërtetë. Allahu na lutet që të na mëshiron, që të na udhëzon, na tregon rrugën e drejtë dhe të na bën prej të shpëtuarve në këtë botë në botën tjetër. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an il Kerim wa nafani wa iyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.